Presidenti Thaçi, cili pasdite arriti në aeroportin e Tiranës, tha se të dielën në mbrëmje do të flasë nga zyra e tij lidhur me situatën e krijuar, pasi që të mërkurën zyra e prokurorit të posaçëm në Hagë njoftoi se ka ngritur akuza ndaj tij dhe kryetarit të Partisë Demokratike të Kosovës Kadri Veseli, si të dyshuar për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte, ndër të cilat vrasje të paligjshme zhduke e detyruar e personave për ndjekje dhe tortura. Publikimi i akuzave të pakonfirmuara bëri që të dështoi planet për një takim në shtëpinë e bardhë ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, me që presidenti Thaçi ndërprej udhimin dhe të premten po kthehet në shtëpi. Më pas edhe kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti tha se nuk mund të marrë pjesë për shkak të situatës së ri. Ndërmjetësuesi i takimit, tashmë të anuluar Richard Grenell, i dërguar i posaçëm i presidentit Donald Trump, tha se po pret përcaktimin e kohës për një takim të radhës. Publikimi i akuzave nxiti reagime në shkallë të gjerë në Kosovë dhe kritika të rrepta ndaj prokurorisë së posaçme. Analistët thanë se situata e re ka vënë në pikë pyetje rifillimin e bisedimeve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, ndonse Bashkimi Evropian po ngul këmbë se ato duhet të rifillojnë në muajin që vjen. Të premte në Bruksel, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić tha se pret që në muajin e ardhshëm të intensifikohen bisedimet, ndërsa kërkoi që Serbia të jetë përmbajtur sa i përket publikimit të akuzave ndaj presidentit të Kosovës Hashim Thaçi. Mi se samo nadamo, za nas je najvažnije. Dakle, to je moj zaključak bio pred njima, a danas pred vama. Da budemo uzdržani, mi znamo da su se događali strašni zločini. Gjëja më e rëndësishme për një është të jemi të përmbajtur. Ne e dim që ka ndodhur krime të tmerrshme kundër serbëve, mirë që ekziston drejtësia dhe kjo është në rregull dhe lajmi mirë. Në çdo gjë tjetër, duhet të tregojmë përmbajtje, pasi kështu mbrojmë popullin serb në Kosovë nga çdo dhunë, incident dhe sulm, tha ai. Presidenti i Serbisë po qëndron në Bruksel ku po takohet me zyrtarët më të lartë të Bashkimit Evropian, një ditë pas vizitës së kryeministrit të Kosovës Abdulla Hoti. Bashkimi Evropian kërkon që bisedimet ndërmjet Kosovës dhe Serbisë të vazhdojnë muajin e ardhshëm. Për datën 10 korrik është paralajmëruar që në Paris palët të bisedojnë në një takim të organizuar nga presidenti francez Emmanuel Macron. Por ende mbetet e paqartë nëse ky takim do të mbahet për shkak të zhvillimeve të brendshme politike në Kosovë pas publikimit të akuzave që duhet të konfirmohen apo të hidhen poshtë brenda 6 muajsh, që nga ngritja e tyre më 24 prill të këtij viti. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.